Përshëndetje, unë jam Martina Leneka, një nëzënë e klasës së gjashtë, shkoa dëshmorë të Prishtinës. Amfiteatri Botrindit Amfiteatri shtrijet brënda një strukture katrore, e mbështetur nga mura anësore të përforcuara me qoshe, në imitim të një modeli të njohur të amfiteatrit në Dodona. Shkallet kanë pes ndarje, të ndërtuara me gurë të mëdhenjë, me një gjëtësi rrëth një meterë, Darja ulleseve bëj si pas statusit, kur në rrishtet e parë, pranë skenës ullesh i njerëzit me autoritarë, me hapësirë të pusaxme për të shlodhur këmbët. Mendojtë se amfiteatre kishtë një kapacitet për i 2500 vendesh, undërtuar në shikuin 4 dhe në shikuin e 3, të, para krishtit. Zbulimi ti zxati për rrëth 4 vjetë nga ugolini ndollët në anën një gore të akropolit të qytetit. Përbëhen nga vendet e ndenjes, skena dhe orkestra, kishte 19 reshta me bloqe guri që shërbenin si ndenjës edhe 3 4 katerallë në kërruje. Janë ruajtur të plota 13 shkallët e para. Për të kaluar me disë reshteve, shërbenin 6 pal shkallë guri, në fillim së me 2 putra luanë.